Një funksionari i Ministrisë së Mbrojtjes është vetvrarë në zyrën e tij në ministri. Gëzimtara ishte 53 vjeç me origjinë nga qyteti Gramshi dhe mbante gradën nën oficerin ndërlidhjes dhe informacionit në Ministrinë e Mbrojtjes. Hetimet e para të kryera nga grupi hetimor i përbërë nga policia ushtarake dhe policia e shtetit kanë konkluduar në një vetvrasje me armë të modelit pistolet dhe ende nuk është zbardhur shkaku i kësaj ngjarje. Burime konfidenciale nga grupi hetimit bojnë me dije se aktualisht po punohet në disa pista përfshirë dhe ato të problemeve financiare, të cilat mund të kenë shtyrë ushtarakun në këtë veprim. Gëzimtare, pjesë e shtabit të përgjithshëm, ka gjetur vdekjen duke vetflijuar me armën e shërbimit. Ushtaraku me detyrë nën oficer në Agjencinë e Ndërlidhjes dhe Informacionit, ka gjetur këtë mënyrë për të vetflijuar në ambientet e brendshme të zyrës së tij në Ministrinë e Mbrojtjes. Policia ushtarake së bashku me policinë e shtetit janë ende duke hetuar për shkaqet sepse ai dha fund jetës në këtë mënyrë rreth orës 4:30 të mëngjesit të sotëm. Agjencia e Ndërlidhjes dhe Informacionit është drejtoria e 6 në varësi të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare. Një ndër detyrat e kësaj agjencie është zhvillimi dhe sistemimi i ndërlidhjes dhe informatizimit të forcave të armatosura sipas standardeve të NATO-s. Kjo strukturë funksionon 24 orë dhe tare kishte marrë shërbimin e turnit të tretë rreth orës 23 të mbrëmjes së dieshme, ndërsa disa orë më vonë ka qelluar veten me armën e modelit pistolet. Aktualisht trupi i tij është përcjell për në mjekësinë ligjore, ku do të kryhen ekzaminimet e rastit si dhe autopsia për të ndjerin.